Lufta me armë në mes të pedonales në Shkodër, konflikti nisi në Gjermani për prishje pazar, është pjesë e përplasjes edhe vendosja e tritolit në shtëpinë e efektives. PÇK-ja kërkon të hetojë edhe pasuritë e familjarëve, dyshimet se pronat e transfertat janë bërë në emër të tyre. Partia Demokratike, Rama erdhi në pushtet nga bandat. Partia Socialiste blokon metën, ndryshon mënyrën e betimit të antarëve të kushtetuesës. Betimi tani me shkrim, por tërhiqet nga Arta Vorpsi. Kryebashkiaku Veliaj heq bonusin e bebeve, tani tender për t'i kompensuar të sapolindurit me një shport me shampo e bebelino. Përshëndetje, mirë se vini në edicionin informativ të orës 16 në Radio Televizionin Ora. Lufta me armë në mes të pedonales së Shkodrës ka përfunduar ku plagos aksidentalisht një kalimtar. Në fakt është vazhdim i një konflikti të vjetër mes disa të rinjve. Pjesë e kësaj përplasje dyshohet se është edhe vendosja e tritolit ndaj një efektive në shtëpinë e saj në Durrës. Përplasja me armë në qendër të Shkodrës e 4 të rinjve ku përpasoi mbetje e plagosur aksidentalisht një kalimtare dyshohet se ka lidhje me sulmin me tritol ndaj një banese se një policie në Durrës. Mes tre të arrestuarve për sulmin me armë është Ension Buraku, vëllai i efektive së policisë, Ornela Buraku, me të cilën u lidh fillimisht sulmi me tritol në qytetin bregdetar. 28 vjeçari bashkë me Argjend Rexhën, 31 vjeç, dhe shqiptarin e Maqedonisë së Veriut, Raid Xheladini, 22 vjeç, sulmuan shkodranin Mirsad Meta, i cili po ashtu u përgjigj me armë. Tre të rinj bashkëpunëtor u vu në pranga në orët e para të mëngjesit në Durrës, ndërsa shkodrani u shpall në kërkim. Policia e Shkodrës në sqarim për ngjarjen thotë se motivi i përplasjes është një konflikt i hershëm mes të rinjve. Burimet thonë se ka dyshime për një prishje të pazareve të drogës mes tyre jashtë vendit, pasojë të cilit dyshohet se është shpërthimi me tritol në Durrës. Këtë pistë e përforcon edhe dëshmia e parë e policisë, e cila tha se nuk kishte asnjë konflikt personal. Pra sulmi dyshohet se ishte mesazh për të vëllain. Përplasja me armë ndodhi në pedonalen e Shkodrës në një kohë kur zona ishte shumë e frekuentuar dhe plumbat e të rinjve kapën 35 vjeçaren Liliana Jeremia, e cila fatmirësisht është jashtë rrezikut për jetën. Ngjarja e rëndë ngjalli reagime të forta nga përfaqësuesit e opozitës, të cilët akuzuan kryeministrin Edi Rama dhe ministrin e Brendshëm Sandër Leshaj se kanë dështuar në garantimin e sigurisë. Pas përgjigjes negative për pasurinë e Lulzim Berishës, anti-KÇK-ja nis hetimin edhe për pronat e familjarëve të tyre me dyshime të forta se janë ata personat që kanë kryer transfertat e parave të ardhura nga aktiviteti kriminal. Bashkë me këtë paralajmërim, OFL-ja i ka dërguar këtë të njëjtë formular të justifikimit të pasurisë edhe Plarent Dervishajt në Durrës dhe Suel Çelës në Elbasan, të cilët i kanë shpëtuar sistemit të drejtësisë. Pas sekuestrimit të disa pasurive të dyshuara si me prejardhje kriminale në Shijak dhe Shkodër, policia në bashkëpunim me prokurorin është duke kryer hetime dhe duke verifikuar llogaritë bankare të familjarëve të personave të dyshuar. Hetimet kanë në bazë dyshime të forta se personat të cilëve ju sekuestrua pasuria kanë përdorur familjar apo të njohur për të tjetërsuar pronat dhe kryer transferta bankare. Një vendim i tillë mund ta ketë marrë shtysën edhe nga përgjigja që Drejtoria e Kadastrës së Durrësit ktheu për Lulzim Berishën, dhe ku rezultoi se ai vetë nuk ka asnjë pasuri në emrin e tij personal. Ndërkohë operacioni Forca e Ligjit ka vjuar dërgimin e formularëve në Durrës dhe Elbasan, ku Suel Çelës dhe Plarent Dervishit i është kërkuar që të deklarojnë burimet e të ardhurave financiare. Këta individ, si subjekti i ligjit special, duhet t'i përgjigjen me shkrim brenda 48 orësh të gjitha pyetjeve të OFL-s. Plarent Dervishaj rezulton në hetim në Gjermani për veprën penale trafik i qenieve njerëzore, ndërsa Suel Çela rezulton në dënuar në Itali për trafikim narkotikësh. Dervishaj është kunati i Lulzim Berishës, ndërsa në qershor të vitit të shkuar mbeti i plagosur në një atentat. Ndërsa Çela u akuzua se ishte pjesëmarrës në incidentin në tregun ushqimor në Elbasan në vitin 2017, por më pas u shpall i pafajshëm nga gjykata. Ndërkohë grupi i hetimit ende nuk ka përllogaritur sa shkon vlera e pasurive të sekuestruara, të cilat janë kompleksi Villa Golden, një karburant, 6 shtëpi banimi, tokë me sipërfaqe 1891 m2, 5 automjete dhe një motor. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla paralajmëroi live gjyqtarin Lazar Sallaku duke cilësuar antar të KÇK-s
se sipas tij në fakt nuk mund të mbyll dosjen e OSSH-s pasi do ta ndjek vetë ai personalisht. Duke folur gjithashtu për operacionin Forca e Ligjit, Balla shigjetoi drejtuesit e opozitës. Me Ballën replikoi Partia Demokratike, ku nënkryetari Edmond Spao tha se kjo forcë politike nuk është kundër ligjeve që luftojnë krimin e organizuar, por nuk besojnë që kjo luftë bëhet me kryeministrin Rama, i cili sipas opozitës erdhi në pushtet me krimin e organizuar. Anti-KÇK ka përplasur mazhorancën me opozitën, ku në distancë zyrtarët e lartë të dy kraheve kanë gjetur kriminalët e lidhur me kundërshtarët. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Tauland Balla e vlerësoi të pakuptim të reagimin e opozitës, ndërsa shigjetoi kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe ish kryeministrin Sali Berisha. Ja them këtu publikisht këtij antari të KÇK-s në gjyqësor se dosja OSSH, sikurse edhe dosje tjera korruptive, nuk mund mbyllen me vendime të turshme të këtyre gjyqtarëve. Balla ju përgjigjën kryetarit të Partisë Demokratike Edmond Spao, i cili tha se mazhoranca është KÇK, e si e tillë nuk mund të luftoj krimin të cilin sipas tij në 7 vite qeverisje vetëm e fuqizoi. Shqetësimi i Partisë Demokratike është fakti që nuk mund të luftojë krimin e organizuar një qeveri Edi Rama, i cili ka ardhur në pushtet me krimin e organizuar dhe ka shpërndar atë gjërësisht në gjithë hallkat dhe levat e shtetit shqiptar. Spao tha se Partia Demokratike nuk është kundër asnjë ligji që lufton krimin, por sipas tij kjo qeveri po bën show duke mbrojtur kriminal dhe organizatat e lidhura me të. Ligji i ri i propozuar për funksionimin e gjykatës kushtetuese nuk e ndihmon të përzgjedhurën e socialistëve Arta Vorpsi që të jetë përfundimisht antare e kësaj gjykate. Vetë Partia Socialiste është e detyruar të tërhiqet nga efekti prapaveprues i këtij ligji që siç ishte më parë jepte mundësi gjyqtarëve që nuk ishin betuar ta bënin atë sipas ligjit të ri. Ne 62 flet për ata të... As me ligjin e ri të propozuar për funksionimin e gjykatës kushtetuese, mazhoranca nuk e bën dot Arta Vorpsin antare të këtij institucioni. Partia Socialiste u tërhoq nga efekti prapaveprues i ligjit të miratuar në komision, i cili në propozimin fillestar jepte të drejtë gjyqtarëve të zgjedhur të emëruar që nuk kanë bërë betimin të betohen sipas rregullave të këtij ligji. Pra, kundër s'ka. Por socialistët kanë menduar që të heqin të drejtën presidentit për të bllokuar magjistratët për të bërë antar të kushtetueses. Me ligjin e ri, kreu i shtetit ka vetëm 10 ditë kohë për të thirrur gjyqtarin. Në rast të kundërt, mazhoranca ka menduar një mekanizëm zhbllokues. Nëse një nga institucionet që mund të jetë një nga këshillat, pra o këshilli i lartë gjyqësor, o këshilli i lartë i prokurorisë, mund të jetë presidenti i Republikës, nuk mund të bllokojë fillimin e punës së një zyrtari. Në rastin konkret është prezantuar forma me shkrim, e cila është një formë e njohur në shumë praktika kushtetuese të vendeve të ndryshme demokratike. Çështja e Arta Vorpsit dhe Marsita Xhaferllarit ndodhen në Komisionin e Venecias, e cila pritet të marrë zgjidhje në seancën plenare të 20 marsit, ku Ilir Meta do të mbrojë dekretin e tij përballë antarëve të komisionit dhe mazhorancës. Kryeministri Edi Rama ka thënë se sistemi i drejtësisë në Shqipëri ka qenë i infektuar nga krimi dhe sipas tij për këtë arsye aksioni anti-KÇK nuk mund të fillonte më parë. Kreu i qeverisë tha se politikanët nuk janë objekti i aksionit Forca e Ligjit, pasi me ta në fakt do të merren organet e reja të drejtësisë. Gjatë fjalës në Këshillin e Atlantikut në SBA i foli edhe për integrimin duke mos e fshehur zhgënjimin me pengesat që u krijuan Shqipërisë nga qëndrimi i vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Kryeministri Edi Rama thot se aksioni anti-KÇK nuk mund të niste më parë pasi institucionet e drejtësisë ishin kontaminuar nga krimi i organizuar. Si mund të bëhej përpara se të kishim spakun? Si mund të guxonin përpara se të ndiqnin pasuritë e krimit? Gjykatat që kishim dhe kemi janë të infektuara nga krimi, janë pjesë e krimit dhe jo vetëm bashkëpunojnë. Është verifikim administrativ, jo proces gjyqësor. Gjatë fjalës në Këshillin e Atlantikut në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Rama tha se e njëjta rrugë nuk mund të ndiqet për politikanët, pasi me ata duhet të merret drejtësia e re dhe jo policia. Nuk është qeveria apo unë dhe policia, është sistemi i drejtësisë. Kjo është arsyeja pse po e reformojmë drejtësinë. Do të kërkoj kohë dhe forcën e institucioneve. Unë nuk kam pushtetin e 1945-s që të ndjek politikanët dhe të them se keni bërë diçka të gabuar. Kryeministri u ndal edhe tek procesi i integrimit ku nuk fshehu zhgënjimin ndaj vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, megjithse pranoi se vendi ka ende probleme me krimin, korrupsionin e transparencën.
Natyrisht kemi probleme me krimin dhe korrupsionin, për të pasur institucione më të mira funksionale dhe transparente, por nëse nuk do e kishim do të kërkonim të bëheshim antarë që sot. Për francezët kam thënë nuk ka të bëjë me ne, por me ata, me vendimin e tyre se çfarë duan për veten e tyre dhe zgjerimin. Ka një nivel të caktuar hipokrizie, pasi do të kishte qenë më e ndershme që të thonin që ju i keni bërë detyrat, por ne nuk jemi gati të flasim tani se duhet të zgjidhim ca probleme. Shengeni rajonal për kryeministri nuk është alternativë Karshi Bashkimit Evropian, por një mundësi për lëvizjen e lirë. Për momentin jam tradhtari i përkryer. Ambasadori Grenell nxiti marrjen e vendimit për të vendosur fluturimet mes Kosovës dhe Serbisë. Por po ta kisha thënë unë, ndoshta nuk do të isha këtu sot. Ndoshta do të më kishin prerë kokën. Kosova është realitet dhe Serbia duhet të çlirohet nga ky makth dhe ta njohë. Sa i përket protestave dhe bojkotit të opozitës vitin e kaluar, Rama tha se nuk do të ndodhin më pasi partitë politike e kuptuan që aksionet të tilla nuk sjellin gjë tjetër veç shkatërimit. Presidenti i Republikës Ilir Meta ndodhet këto ditë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në një postim në Facebook, kreu i shtetit shkruan se ishte i nderuar të merrte pjesë në darkën zyrtare të organizuar në Departamentin e Shtetit nga sekretari amerikan i shtetit Michael Pompeo me Aleancën Ndërkombëtare për Mbrojtjen e Lirive Fetare. Meta shkruan se në këtë darkë konfirmoi në fjalën e tij se Shqipëria do të vazhdojë të jetë shembull i harmonisë ndërfetare dhe një mbështetëse aktive e Aleancës së bashku me SBA-n dhe partnerët tanë. Përmes deklaratës së parimeve, thot presidenti Meta, forcuam angazhimin e përbashkët për mbrojtjen dhe avancimin e lirisë së besimit, si një drejtë themelore e njeriu dhe për të kundërshtuar çdo formë dhune e shkelje të saj kudo që të shfaqet, e mbyll presidenti postimin e tij në Facebook. Naftëtarët e rafinerisë së Ballshit kanë mbetur pa një zgjidhje të qartë për kërkesat e tyre, edhe pse janë pritur nga zëvendës ministri i infrastrukturës për të diskutuar në lidhje me pagat e prapambetura. Naftëtarët kanë marrë si propozim vetëm ndryshimin e kompanisë menaxhuese. Ata thonë se kjo është një zgjidhje dhënë për të disatën erë, por pa rezultat. Pas disa muajsh protesta duke kërkuar pagat e prapambetura, naftëtarët e uzinës së Ballshit u jepet si zgjidhje ndryshimi i radhës si kompanisë që menaxhon rafinerinë. Kjo është përgjigjja e marrë në takimin e zhvilluar në Tiranë me zëvendës ministrin e infrastrukturës Ilir Bejtja. Se deri ku kanë vajtur bisedimet, zëvendës ministri nuk na i tha, por na tha që kemi filluar bisedimet me një kompani tjetër. Kompanitë që menaxhojnë uzinën janë ndryshuar disa herë, ndaj për naftëtarët kjo ishte një tjetër përcjellje. Ktu ka punojnë që janë heronj, ka punojnë që janë prej 40 e kusur vitesh, kanë hedhë themelet e rafinerisë Ballshit, sepse nuk është në fatin ton që të zgjedhim kompaninë që do operojë. Ktu ka pas palë ndërmjetëse gjithkohon. Këtë kemi kërkuar nga institucioni që është shtet. Do presim përgjigje nga këta zotëri që të zvarrisin me buzëqeshje, janë shumë të butë, shumë të ëmbël. Kurse ne kërkojmë drejtat tona. E drejta jona paga. Shpresa e humbur i bën që të paralajmërojnë grevurie para rafinerisë së Ballshit, pas datës 10 shkurt. Do bëjmë një grev pa afat, duke lënë 3000 familje pa drita dhe pa ujë. S'kemi çfarë bëjmë me kaq që kemi takati, nuk vazhdojmë në ndudhje. Kemi nënshkruar një kontratë që është sektori etik, përgjigjemi penalisht. Atëherë, mos marrim lek, të vemi edhe në burg, këtë nuk e kuptojmë vetëm Shqipëri. Nxjerrja dhe përpunimi i karburantit konsiderohet si aktivitetet më fitimprurse në vend, por pavarësisht kësaj në Shqipëri, punonjësit e këtij sektori nuk mundet të marrin as pagat e tyre. Largimi i krahut të punës nga Shqipëria e ka bërë të vështirë gjetjen e punëtorëve të kualifikuar që do duhen për procesin e rindërtimit në Shqipëri, por këtë është propozuar lejimi i punëtorëve të huaj. Saldator nga Tajlanda, saldator nga Turqia, saldator nga Pakistani, saldator nga fundi botës, janë sot në Shqipëri dhe punojnë. Gati 2 vite e gjysmë pas kësaj deklarate të kryeministrit, situata është edhe më keq. Punonjësit e kualifikuar vjojnë të largohen në masë. Shkak nuk është mungesa e vendeve të punës, por sipas ekspertëve është strategjia e qeverisë dhe kushtet që ofrohen. Thotë që Shqipëria nuk e ofron të njëjtat kushte siç ofron Gjermania. Dhe nga ana tjetër, industria e ndërtimit ka qenë këto kohë të fundit rezultati i presionit të taksave, që ndërsa mundet të rriste rrogat, por rezultati i këtij presioni që kanë taksat e gjërat, patjetër që do reflektohet diku në pagat që ne kemi sot. E ndërsa janë lënë të largohen ustallarët shqiptar, rindërtimi pas tërmetit të 26 nëntorit
ka detyruar qeverinë të propozojë lejimin e punëtorëve të huaj. Edhe këtu kërkohet më shumë kujdes. Ne kemi nevojë për murator, hekurkthyes, saldator, që janë njerëz që kanë një profesion. Një pjesë shkon në Malzi, ku pagesa është më e madhe, në Gjermani, pra është ky dhe kjo masë e punëtorëve të huaj ndoshta do të bënte një lloj balance, por jo punëtor thjesht, nuk kemi nevojë. Dhe këtë duhet ta shikojnë në projekt ligj që të mos vinë punëtorë të cilët janë të pakualifikuar. Dervishaj, edhe pse e cilëson pozitive nismën, thotë se pritet që punonjësit të vinë nga vende edhe më të varfra se Shqipëria. Bashkia e Tiranës ka vendosur të heqë bonusin 5.000 lekë për çdo bebe të sapo lindur dhe ky vendim është marrë duke u kompensuar me një shport. Për këtë qëllim do të organizohet edhe tenderi për të zgjedhur kompaninë që do të përgatisë shportin. Për çdo bebe të poshtalindur, Bashkia e Tiranës nuk do t'i japë më 5.000 lekë të rinj, por një shport me produkte për foshnje. Këshilli Bashkiak miratoi në mbledhjen e parë të 2020-s këtë ndryshim, që për ekspertin e ekonomisë Arben Malaj është një hap pozitiv, por burokracitë për përfitimin e kësaj shporte janë të tepërta. Nëna duhet të presë 45 ditë për të përfituar këtë sport. Çdo iniciativë për të krijuar kohezion social, sidomos në vendin tonë, ku problemet e rënies së lindjeve të fëmijëve dhe braktisja e vendit do të jenë një krizë shumë e rëndë të ardhmen, duhen parë pozitivisht. Ka pengesa, ka burokraci, ka procese tenderimi, të cilat nuk janë të nevojshme në aplikimin e një politike sociale. Aty parashikohen 45 ditë për ta bërë efektive. Për Malajn, bonusi i bebes duhet të jepet edhe kupon, i paracaktuar se për çfarë produktesh të shpenzohen, por po ashtu ai paralajmëron se shporta e bebes mund të përdoret edhe si show nga kryebashkiaku. Ndoshta mënyra më e mirë është që ky fond të jetë në lek, të jetë një çek i destinuar vetëm për këto produkte ose për një sport produktesh. Ne rrezikojmë që të kemi 6.000 fotografi, 6.000 njoftime publike, 6.000 dalje televizive, çka në thelbin e tyre zhvendosin detyrimin e kryetarit të bashkisë që të bëjë investimin më të mirë për bebet e poshtalindur të Tiranës. Shporta e bebes përmban pelena një përdorimshe, shishe qelçi me biberon, shampo për bebe, letra të lagura për fëmijë, krem për bebe me vitamin, vaj hidratues trupi, biberon fals, një lodër pellushi dhe një botim për kujdesin ndaj fëmijës në vitet e para të jetës. Sipas këtij vendimi, firma që do të plotësojë sportën do të futet në garë për tender. Në kryeqytet lindin mesatarisht 6.000 fëmijë në vit. Nga nesër hyn në fuqi ligji për rivlerësimin e pronave të paluajtshme. Në një komunikim për mediat, kreu i kadastrës Artan Lame tha se ndryshe nga herët e tjera aplikimi tani mund të bëhet edhe online për pasuritë për pronat e regjistruara, por edhe ato që janë në proces. Nga e premtja, qytetarët mund të nisin procedurat për të rivlerësuar pasuritë e patundshme. Kryetari i Agjencisë Shtetërore të Kadastrës Artan Lame, në një deklaratë për mediat, ftoi qytetarët që të përfitojnë nga ky proces, duke aplikuar edhe online, pa shkuar në sportel. Gjej rastin që të ftoj qytetarët që masivisht i drejtohen kësaj mënyre shërbimi, pra shërbimit online, duke aplikuar vet ata direkt nëpërmjet telefonëve të tyre celulare apo kompjuterëve të tyre personal. Rivlerësimi do të aplikohet dhe për objektet që kanë leje legalizimi, por që janë ende të pahipotekuara. Në herët e tjera që është kryer vetëm për pasuritë e regjistruara dhe certifikuara në hipotekë, në ZRPP që quhej atëherë, kësaj radhe edhe objektet e legalizuara që janë ende në proces regjistrimi, pra që kanë vetëm lejen e legalizimit dhe nuk kanë mbaruar akoma procesin e regjistrimit, përfshihen në këtë proces, në procesin e rivlerësimit. Në bazë të ligjit të ndryshuar, qytetarët do të paguajnë 3% tatim fitimi. Pas ligjit, vlera e tatim fitimit është 15%. Në rastin e rivlerësimit, kjo vlerë zbret aplikohet me 3% për qytetarët dhe me 5% për bizneset. Procesi do të nisë nga kjo e premte dhe do të vazhdojë deri në shtator. Lame parashikon që deri në mars të ketë një fluks të shtuar të aplikimeve. Disa zona malore nga juglindja në veri po shkojnë drejt izolimi si pasojë e rreshjeve të dëborës që kanë përfshirë vendin 48 orët e fundit. Ngricat në rrugë dhe mungesa e energjisë janë problemet që hasin banorët.
Këto pamje janë publikuar nga banorët e Shishtavecit në Kukës për të treguar izolimin që po vuajnë pas rreshjeve intensive të dëborës që kanë përfshirë vendin prej 48 orësh. 1.5 metër ka arritur trashësia e dëborës në fshat sipas banorëve të zonës malore, ku këtë të enjte raportohet se nuk u bë mësim, ashtu si edhe në disa zona të tjera, ku ka edhe probleme të theksuara me energjinë elektrike. Ngricat në rrugë dhe mungesa e energjisë elektrike është problem kryesor edhe në zonat rurale në qarkun e Dibrës, ku zona e Lurës sipas raportimeve po shkon drejt izolimit. Në veri akset Lusen-Bushtric, ku ben Vasie, vetëm 10 kilometrat e fundit, qaf Bragalic-Steblev, kalohen me zinxhir sipas autoritetit rrugor shqiptar. Problematika po hasen edhe në qarkun e Korçës. Në qytet, trashësia e dëborës është nga 5 deri në 10 cm, që e pasur me ngricat shkaktoi probleme për këmbësorët. Ndërsa në zonat malore shkon mbi 30 cm. Akset Boboshtic-Dardh në kilometrin e 5 deri në 14 dhe Gërmenj-Leskovik rekomandohet kalimi me zinxhir. Shkollat në Pepellash dhe Gjoc të Kolonjës janë të mbyllura për shkak të mos funksionimit të ngrohjes, ndërsa tek të tjerat u zhvillua me orar të shkurtuar. Shumë fshatra malor raportojnë probleme me energjinë prej 48 orësh. Pas pezullimit prej 24 orësh mbrëmjen e së njëjtës pritet të nisen tragjetët nga Durrësi drejt Barit, ndërsa linjat e tjera kanë funksionuar normalisht. Peshkarexhat ndërkohë do të ndalohet të dalin deri në datë 8 shkurt. Ish kryeministri i Kosovës, Ramush Haradinaj, ka kërkuar pasardhësit të tij Albin Kurti që të mos e heqë tarifën 100% ndaj produkteve serbe. Qeveria e re po mendon ta zëvendësojë taksën me reciprocitet të gjithanshëm. Në Kosovë pas formimit të qeverisë së re vijon debati nëse tarifa 100% që aplikohet ndaj importeve serbe duhet përdorur ende si levë presioni për uljen e palëve në treza dialogu. Ideatori i saj dhe ish kryeministri Ramush Haradinaj në një letër të hapur